Bledin e paralajmërua në fillim të këtij edicioni që ka të bëjë me futbollin kosovar. Faleminderit. Kanë mbetur edhe 2 javë deri te ndeshja e shumë pritur e para në futboll e reprezentacionit të Kosovës dhe atij të Haitit. Për dikë entuziazmi sa vjen e rritet, por ka edhe të tillë që janë skeptik sa i përket rëndësisë së saj, madje dilemat e tyre shkojnë deri aty sa mendojnë se nuk duhet të ketë 2 reprezentacione të futbollit për shqiptarët, por vetëm 1 kombëtare. Në kuadër të bisedës sonte për këtë temë do të flasim me nënkryetarin e Federatës së Futbollit të Kosovës, zotin Bekim Haxhiu dhe presidentin e klubit futbollistik Prishtina, klubit më të suksesshëm në vend, Remzi Ejupi. Mirëmbrëma, mirëserdat. Mirësojë. Atëherë filloj me ju, zot Haxhiu, kanë mbetur edhe 15 ditë, siç tham, për një ndeshje të shumë pritur mes reprezentacionit të Kosovës dhe Haitit. Në që fazë janë përgatitjet për këtë ndeshje? Faleminderit për ftesën, faleminderit edhe për mundësinë që t'i drejtohem edhe shikuesve. Është moment historik ky tani i 5 marsit, i cili po afrohet për zhvillimin e ndeshjes miqësore. Dhe Federata e Futbollit Kosovës në bashkëpunim me organet përgjegjëse sot ka marrë edhe takimin e parë organizativ së bashku me Ministrinë e Sportit, me Policinë e Kosovës, me shefin e protokollit të shtetit dhe me organizatorin përgjegjës për organizimin e kësaj ndeshje dhe ne përfaqësuesit e federatës dhe jemi në vlogun e punëve sa i përket organizimit të ndeshjes. Për fat mirë edhe stadioni olimpik Ademi Ashari është në fazën finale të përfundimit në rënovime të cilat janë duke për të. Besoj që brenda 25, datës 25, maksimum data 28, do të kemi edhe inaugurimin zyrtar përfundimit punimit në stadionin e Pikë Ademi Ashari dhe po besojmë që 5 marsi do të jetë një ditë historike. Çështja e biletave besoj që brenda javës së ardhshme do dalin treg dhe do të jetë në konsultim ne si komitet ekzekutiv i Federatës së Futbollit e kemi nesër takimin në orën 12:30 dhe do vendoset edhe për çështjen e biletave dhe disa çështje tjera sa i përket takimit. Çmimoria sa mund të jetë për afërsisht që kemi po kompania përgjegjëse ka bashkëpunim me federatën është cek që nuk do të jenë 10 euro. Çmimi i biletës nuk do të jenë 10 euro. Po besojmë që varësisht edhe prej pozicionit në stadion, do të ketë 19 sigurisht bileta, do të jenë 19 varësisht sigurisht që ato veriu jugu do të jenë më të lira, pastaj lindja perëndimi pak do më të jenë aty ka 10 sigurisht, po varësisht nesër do të kemi të qartë të gjitha. Zotë Ejupi, ju keni pasur dilemat e juaja sa i përket garimit të Kosovës, por edhe të Shqipërisë me 2 reprezentacione. Patyshim se kjo është një lajm i mirë, do thotë që çdo lojë miqësore, çdo ndeshje që do të zhvillohet në Kosovë është e mirëseardhur, por shtohet pyetja se çka përfitojnë klubet e futbollit të Kosovës dhe çka përfitojnë lojtarët e Kosovës. Pash një listë atje që janë të ftuar vetëm 2 lojtarë do të thotë nga Kosova. Kjo dëshmon që federata do të thotë shumë pak ka bërë do të thotë për futbollin e Kosovës edhe për lojtarët e Kosovës të cilët do të inkuadrohen në atë ndeshje. Duke pas parasysh se në lojë miqësore ne nuk kemi pas probleme edhe më herët që çvillojmë, kemi zhvilluar lojë miqësore historike do ta quaj atëherë kur jemi do të thotë të plotë të pranuam, jo tani në këtë ndeshje miqësore ku mendoj se është një padrejt cilë është bë tash 15 vite pas luftës së Kosovës. Zotë Haxhiu, kanë edhe dilemat e tyre duhet të kuptu faktin e kualitetit të ligës së Kosovës dhe i përket kryesisht të kualiteti i lojtarëve brenda Ligës së Kosovës, organizimit të klubeve. Domthonë se sa janë klubet organizuara, domthonë edhe kanë cualitetin e lojtarëve të tillë, domthonë të cilën ofrojnë për treg. Ka lojtarë nga Kosova të cilët sot luajnë ligat që kanë nga Liga e Kosovës, luajnë ligat të mëdha të Evropës dhe një portier si Etrit Berisha, i cili ka dalë nga shkolla e Dykorikut, sot është një prej portierëve më të mirë në ligën e Italisë. Dhe cili mbron edhe ngjyrat e reprezentacionit të Shqipërisë. Do të thotë që aty ku është punu, ka pas edhe cilësi. Ne nuk mundum të synojmë tash që reprezentacionin edhe ta bëjmë kalitar vetëm të Ligës së Kosovës. Esenca është që të kemi një përfaqësues të denjtë, përmes cilës do të prezantohemi mirë. Kosova pastaj do rangohet dhe do ketë pozitën e saj në kuadër FIFA si reprezentacion i respektueshëm dhe kjo pastaj vetvetiu do ta sjellte edhe mundësi që edhe futbolli brenda Kosovës të zhvillohet. Ne vetëm tani këto ditë, prej se është bërë hap i madh historik
për zhvillimin e kësaj ndeshje miqësore, ai është historik për arsye se ne kemi zhvilluar ndeshje miqësore në të kaluar, mirë po, ato nuk kanë qenë domon të kadër të FIFA-s, kemi bën ndeshje miqësore, kemi luajtur edhe me Arabin Saudite në Ankara, kemi luajtur edhe me ndeshje të tjera miqësore domon në Evropë, mirë po nuk kanë qenë të këtij karakteri domon me organizimin e FIFA-s, për parë FIFA për këtë ndeshje miqësore do të delegoj zyrtarët e vet, referët dhe delegatët për një ndeshje miqësore të këtij niveli të karakterit. Prandaj kjo është një hap i parë, domthonë, ishim te ajo historik. Ajo pika e dilemave, sepse jo vetëm zoti Ejupi, por ka pasur komente shumë të rreth asaj se a duhet kemi edhe një reprezentacion, përderisa ju e dini zoti Axhiu që tifozët kosovar kanë ndjekur dhe kanë simpatizuar, themi, kanë dashur një kombëtare, kombëtaren shqiptare. Tashmë kemi reprezentacionin e Kosovës. A mendoni se tifozët po kthehen nga një reprezentacion tjetër dhe tifozët kosovar më nuk do të kenë? Nuk besoj që në brenda troje shqiptare që ka një shqiptare cilën do të çrëndë që shqiptarët jetojnë në një shtet. Mund është vullnet, dëshirë, gjithë neve është vullnet dhe dëshirë edhe para ardhësve tonë që shqiptarët jetojnë në një shtet. Rrethonat historike kanë bërë që shqiptarët tani të jetojnë në dy shtete, në Kosovë, Shqipëri dhe edhe të tjera, domthonë në shtetet të tjera në Maqedoni dhe në Malxhi. Mirë, po derisa nuk kemi një mundësi të tillë juridike dhe kushtetuese për të qenë pjesë e një shteti vetëm në të gjitha trojet etnike shqiptare, dhe kjo formë tani e organizimit juridik të popullit shqiptar në dy shtete e krijon mundësinë që të përfasohemi përmes dy përfasuesve, përfasuesës shqiptare të Shqipërisë dhe përfasuesës Kosovës. Nuk është kalkuluar me këtë termin patriotik shumë, edhe në Shqipëri, veçantin Shqipëri, po edhe të disa individ brenda Kosovë, me termin patriotik është luajtur shumë, nuk është ajo kombëtare, domosdoshmë shqiptare, për arsye se nuk përfason as shqiptarët e Maqedonisë, as ata të Malizisë, as Preshevës, mirë, por është përfasuesi i Shqipërisë dhe kemi përfasuesin e Kosovës. Mundësia, edhe një çështje tjetër, mundësia që më shumë futbollist prezentohen përmes dy përfasuesve është më mirë dhe shkon në interesin e vetë futbollistëve, për arsye se nëse kemi 24 lojtarë të përfasuesit të Shqipërisë dhe kemi 24 në përfasuesin e Kosovës, atëherë më shumë lojtarë do të jenë mundësi të prezentohen në arenën ndërkombëtare. Po. Unë mendoj që jemi akoma larg, thotë, nuk do të jemi edhe pak si tepër euforik sa i përket kësaj, na duke pas parasysh se kriteri i parë për të pranuar në FIFA duhet të kalohet nëpërmes UEFA-s. Natyrisht që atëherë kur do të jemi anëtar të UEFA-s, nuk do të thotë që automatikisht do të thotë ne do të jemi garuës, do të kemi mundësi që të marrim pjesë, për arsye se janë kriteret cilat duhet plotësu, edhe mund të na japë të thotë një vit, dy vit apo tri vite derisa të plotësojmë kriteret. Por çka është bërë këto 15 vite për futbollin e Kosovës? Unë mendoj që është bërë shumë pak, për arsye se nuk kemi ndonjë program, ndonjë projekt për zhvillimin e futbollit të Kosovës. Nuk kemi kritere, të paktën as për Superligën e sotme, do thotë çfarë kritere duhet pas për të qenë Superligën e Kosovës. Ne kemi kërkuar shumë herë, do thotë që Superliga e Kosovës është tepër, do thotë me 12 klube, por arsye është një treg shumë i vogël. Të që të shëndrohet në 10 ekipe, e kemi i faktin e fundit, do thotë shumë evident, do thotë falimentimin e klubit Hysit. Po thuaj se 70% klubet janë të falimentuar. Ja, Xhiu përmendi këtu që një pjesë fajt mbartin edhe vetë klubet. Po çfarë jo, organiz... nuk mendoj se mbartin klubet të Federatës së Futbollit. Para se Federata është dashur të kujdeset edhe për klubet. Në rast të tillë, për mos ta cungutash, do të thotë kampionatin, Federata për të mbledh klubet, për të konsultuar klubet edhe hajtë ta ndihmojmë edhe të kalojmë këtë sezon edhe me atë klub. Çka nëse nesër paraqitet edhe një klub tjetër, edhe një problem që janë shumë ngjendje, do thotë të keqe ekonomike. Vetëm aty ku e filluam, do thotë ju jeni angazhuar për një kampionat të përbashkët me Shqipërinë, për futur konkurrencë normalisht për një treg më të gjerë, më të madh. Prandaj desha dalë atje. Apo zbehen mundësi tash me krijimin e rezervës. Jo, unë qendroj pas asaj, por arsyesa ne kemi një treg shumë të vogël. Edhe Shqipëria ka një treg të vogël. Do thotë me bashkimin e një tregu të përbashkët, atëherë do të ishte shumë atraktiv dhe shumë do të kishte rivalitet shumë më të madh garuesne. Edhe nëse pranohemi nesër, Maqedonia është e pranuar me Shqipëria po ashtu, Serbia po ashtu, edhe çfarë kuptimi kanë ndeshjet miqësore, do thotë sa ndeshje miqësore, ndeshjet miqësore janë të kushtueshme, ato kushtojnë mund të kemë, do thotë, euforitë,
bëjmë një ndeshje apo dy, po ku do të arrim, çka kemi bën na që të bëjmë diçka për futbollin e Kosovës edhe për lejtarët e Kosovës. Ne po e bëjmë një kombëtar apo ta quajmë një përfaqësuese të Kosovës me lejtarë të cilët janë në diasporë, lejtarë të cilët nuk do të kenë mundësi të luajnë në një kombëtar tjetër në Gjermani apo në Zvicër apo në Shqipëri, atëherë alternativa do të jetë Kosova. Është edhe do thotë mendoj se nuk është fair dhe korrekt që të ngacmohen lejtarë të cilët janë veç atje. Po një ndeshje miqësore të bëhet aq presion siç është te Januze te fakt këtë të tjerë. Zotë Haxhiu, ku mbetet perspektiva e një të riut lojtar në Kosovë, i cili sot është në fazën e përgatitjes së tij për ta. Çështja e organizimit në ligët përbashkë, do thotë, kam thënë edhe në të kaluar, po potencoj tash atë çështja e një kombëtare. Derisa kemi dy kushtetuta, do të kemi këtë formë organizimi, do të kemi edhe dy federata dhe do kemi edhe dy liga. Në kuptimin e organizimit. Nëse klubet kanë vështirësi me përballuar shpenzimet brenda Kosovës, garimet, atëherë paramendoni se sa do të jenë shpenzimet nëse duhet me udhëtu një klub prej Prishtinës në Saranë. Do të thotë kosta e shpenzimeve domon të një klubeve do të rritet edhe më tutje, do të jetë edhe më përballueshme. Atëherë do të kemi 4-5 klube, do të thonë të fuqishme, edhe pastaj do të kemi klube të tjera të cilat do të kanë vështirësi të tjera. Sido që të jetë, sa i përket organizimit branshë brenda federatës, ne komunikuam vazhdimsi me klubet e Kosovës, vazhdimsi kemi pas kontakte, i kemi ofruar edhe mundësinë që vetë organizojnë ligën, mirë po nuk kanë qenë gashmë në aspektin në këtë aspekt. A mund flasim pak për bërjen e reprezentacionit? Po flasim vetëm këtë çështje, vetë presidenti i FIFA-s se Blatter, ka thënë që vendimi i FIFA-s është nxitje për zhvillimin e futbollit të Kosovës. Dhe kur zhvillim, po janë thënë vetëm dy lejtarë të Kosovës, do të thotë po pavarësisht e asaj na se mos flasim për përbërjen, zotë. Ne përfaqësuesi ti, ne se lejtarë maksimumet të ftohtë, mos thonë lejtarë e Kosovës edhe të jepet edhe një shpresë, edhe një motiv stres. Nuk është nxitje zhvillimit nëse ti merr lejtarë të kualitetit top me të përfaqësu dhe pastaj nuk kam kuptim na u dolëm të parë ta fituam apo s'ka shumë rëndësi, ka shumë rëndësi prezantimi, ka shumë rëndësi prezantimi, ka shumë rëndësi që ne përveç të luajmë edhe të organizohemi mirë, të dëshmojmë edhe FIFA ose që jemi të gatshëm, kemi potencial, kemi kualitete, jo vetëm Kosovë, kemi kualitetet tona edhe jashtë. Ka lojtarë të cilët kanë qenë pjesë përfaqësuese të tjera dhe kanë shpreh gatishmërinë që të përfaqësojnë vendin e tyre. Dhe unë prapë ftoj publikisht të gjitha ata lojtarë, të cilët luajnë ligat e Evropës, dhe të cilët posedojnë kualitete, ti bashkohen përfaqësuesve të Kosovës dhe të përfaqësojnë vendin e tyre. Dallimi mes nigarimit në ndeshje miqësore dhe dallimi mes nigarimit në ndeshje zyrtare, vetëm që atje kanë përpika ndërsa përfasime dhe matjen me kvalitet do të kenë me të gjithë lejtarët e të gjitha reprezentacione. Ne tani mund bëjmë gara prej vendit parë, Spanja, cila është në ranglistën e FIFA-s, deri te vendi fundit. Dhe me të gjithë kemi mundësinë të matemi. Dhe tani kur kemi si pjesë gara për reprezentacionin pak. Meq zoti Ejupi ka vërejtjet e tij sa i përket përbërjes, sepse lojtarët kosovar nuk po ftohen vullnetin normalisht e bien. Kam pritur domun 15 vit, kam pritur. Ka organizime të tilla për të cilat flet zoti. Këtyre profesionale nuk varet vetëm prej tyre, varet edhe prej federatës. Ka organizime, krijon, ka shumë vende të cilat programe ndryshme të futbollit, ka shumë vende, ka shumë vende të cilat e kanë përfaqësuesin e ligës apo reputacionin e ligës. Domthon, Superliga e Kosovës e nxjerr përfaqësuesin e saj, domthon, dhe garon me përfaqësuesin e ligës së Gjermanisë, domthon, ka edhe reputacionin e tij. Po flasim për përfaqësuesin e Kosovës. Unë mendoj thotë se shumë pak është bë për vetë futbollin mbrana, për klubet mbrana. Do thotë për tash 15 vite akoma nuk kemi një program për zhvillimin, ne nuk mund klubet bëjmë asgjë. Federata është ajo e cila bën, do thotë, nuk është bë akoma asgjë për zhvillimin e administratorëve mbrana federatës, administratorëve mbrana klubeve të futbollit. Do thotë shumë pak është bën në atë drejtim që të jemi të përgatitur nëse kur na pranon FIFA apo UEFA me radhë që ti plotësojmë ato kritere. Do thotë ne detyrat e shtëpisë nuk e kemi bë. Tash 15 vite mas lufte nuk është investuar as pak në stadiumet e Kosovës. Nuk kemi qenë gjendje as një fush me bë. Unë mendoj se futbolli është shumë i politizuar edhe derisa mos të depolitizohet, atëherë nuk do të ketë edhe sport. Domthonë është edhe tjetër. Futboll të shnosh në Kosovë. Nuk mundu me prit. Në kuptimin organizativ, do të thonë, nuk mundem me prit, derisa kemi në organizim tol të klube,
domthonë jo të kënaqur në për klube. Dhe zoti Ejupi për shkakun ka probleme që shumica klubeve në Kosovë nuk kanë as website-et e tyre të organizuara. Federata ju ka sugjeruar, ju ka jap këshilla, ka tentuar me mëse seminare për organizimin e tillë. Federata e futbollit Kosovës me krye me Fadil Vukrën ka bërë mjaft shumë për këto vite të udhëheqjes. Mos harro vetëm një gjë, se presi kemi ardhur në federatë, ky komitet ekzekutiv ka bërë pranimin e kartonëve të lojtarëve si hap i parë dhe që ka qenë dobësi, që ka qenë dobësi te klubi të Prishtinës, ato klubi i zakonit dhe ka bërë. Ju falenderoj. Faleminderit shumë zotë Agjoj, faleminderit shumë zotë Ejupi, faleminderit shumë. Kaq shumë kohë, faleminderit.